Vjetra mira izraelit kanë protestuar kundër kryeministrit Benjamin Netanyahu, duke kërkuar një marrëveshje për lirimin e pengjeve në Gaza. Protestat në Tel Aviv dhe qytetet e tjera erdhën pasi forcat e mbrojtjes izraelite gjetën trupin e njërit prej pengjeve, Elad Kadzir. Protestuesit brojërisnin zgjedhje tani dhe Elad na vjen keq. Më pas policia shpërndau me forcë protestuesit në Tel Aviv. Protestuesve antiqeveritar ju bashkuan familjet e pengjeve të mbajtura në Gaza. Demonstruesit shprehen zhgënjimin e tyre për paaftësinë e qeverisë për të liruar rreth 130 pengje që mbeten në Gaza, të mbajtura nga Hamasi dhe aleatët e tij. Organizatorët thanë se në protestën në Tel Aviv morën pjesë 100.000 njerëz, ndërsa disa të tjerë sugjerojnë se të pranishëm ishin 45.000 persona. Demonstratat ishin të fundit nga një serë protestash të mëdha antiqeveritare që kërkonin që kryeministri Netanyahu të largohej, mes kritikave se ai nuk ka arritur të lirojë pengjet e mbetura. Sa kaq raportohet se një makinë u përplas me turmat në protestën në Tel Aviv, duke plagosur 5 persona. Policia tha se drejtuesi i automjetit është arrestuar.